Makinat me djegje të mbrendshme janë të dizajnuar për të djegë përzierjen e avullueshme të hidrokarbureve, të cilën ne e quajmë benzin. Në mesatare, hidrokarburi në benzin përmbajnë prej 5 deri 10 atome të karbonit. Vetëm një pesë e naftës bruto është benzin dhe kjo nuk është e mjaftueshme për të siguruar kërkesat e shumta. Kështu kemistët kanë krijuar një proces që quhet Kreking, e cila lejon shndrimin e hidrokarbureve me pikë të lartë të vlimit në ato me pikë të ulët të vlimit.